nuk u vendin e Serbisë. Fishek zjarët shpërthyen në Beograd. Me to, prezidenti sërb Aleksandar Vučić shpalli fitore në zgjedhjeve parlamentare e lokale të përciela me përplot paregullësi, duke pretenduar se partia e tij progresive sërbe po shkon drejt shumicës absolute. Sondajet e para thonë sa i mori 27% të votave, teksa lambra pa opozitën me pak më shumë se 23%. Lista Serbia nuk duhet të ndalet, sigurisht do të ketë më shumë se 127 ulse, qoftë 128, 129 apo 130, cili do të qoftë rezultati këtyre zgjedhjeve. Një list Serbia nuk duhet të ndalet do të ketë shumicë absolute në Parlamentin e Republikës së Serbisë. Pos parlamentit nga këto zgjedhje, Vučić do edhe Beogradin në ndrejtimin e partisë së tij. Ende nuk jemi të sigurt, edhe pse e di sekretari komunës në Beograd do të jetë Aleksandar Sapić, këtë e mendoj me siguri. Këto rezultate i quan mashtrim lideri koalicionit opozitar, i cili u zotua të dëshmoj me fakte hajnit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ne kemi qenë dëshmitar të një abuzimi të papar të votuesve sëd. Çfarë ka ndodhur gjatë fushatës dhe më herët, presionin ndaj votuesve, blerja e votuesve dhe të gjitha paragullësit që ka përdorur kjo qeveri, veçanërisht në qytetin e Beogradit. Ata i sollën njerëzit me autobus, furgona dhe makina, njerëz që nuk jetojnë në Beograd. Shumë prej tyre kishin ardhur për herë të parë në kryeqytet për të votuar sikur të ishin qytetarë të Beogradit. Prandaj ai tha se nuk do të pranojë rezultatin e zgjedhjeve në Beograd, duke kërkuar anulimin dhe më pas përsëritjen e votimeve në kryeqytet. Perceptimi i perëndimit për presidentin Serb Aleksandar